Pavarësia e Kosovës ishte e premtimi presidentit Amerikan George Bush një vit para se të ndohë të kjo një gjarje rëndësishme. Në gjarës vjetorin e pavarësis Kosovës ishtë presidenti Fatmir Sejdiu ka rëfyër disa nga prapaskenat që quan dhe në ditën e shumë pritur për Kosovarët. Unë kam pasur takime atë her me sekretare në shtetit Kondoliza Rajs dhe naturisht për mesaj, kam pritur mesajet e presidentit Bush, aty ka qenë edhe ekipi unitetit, në ashtë thënë shumë qartë se shëbat janë thelësisht të përkushtuara, që ky proces të përfundoj mirë dhe se kemi zjedhur diplomatët më të mirë që ka Amerika për të kryer këtë punë. Në thanë se kishim besim të kne, në ashtë thënë qartë edhe porosia e presidentit Bush se është dashur të përfundoj këtë punë, sepse u kam premtuar Kosovarve se kjo punë do të kryhet. Kjo në ashtë thënë edhe në takimin me sekretaren Rajs në filim të vitit 2007, do të thot gati një vit para shpalljes e pavarsis. Se diu ka treguar më tej se ishte një opsion edhe 28 nëntori si datë për shpalljen e pavarësisë së Kosovës, por kjo duket se nuk është mirëpritur nga ndërkombëtarët. Për 17 shkurtin ishte vendosur dy javë para shpalljes së pavarësisë. Opsion ka qenë edhe 28 nëntori. Këtu pat të insistuar kryeministri Agim Çeku, por edhe veton Surroi që ka qenë në ekip të unitetit, por paralelisht kemi pasur edhe këshillën se është mirë që të përcjellim edhe disa procese që lidhen me rajonin. Ne kemi ditur kontekstin kohor sa këtësish në dy javët e fundit. Fatmir Sejdiu si ka qënë personi i parë që ka hedhur firmen e ti në dokumentin e shpallin së pavarësisë së Kosovës dhe këto e cilëson si momentin më të mirë të jetës së ti, por duket si i ka mbetur me rak fakti që nuk ka arritur ta sigloja të dokument me një stilë laps që kishtë e mardurat nga Papa Benedikti 16. Atët ditë që është bërë në i deklaratës së pavarësisë dhe që kam qëni pari që e kam bërë këtë, Unë e ka marrë me vete atë stilo laps të dhuruar nga Papa Benedikti i 16, që të nënshkruaja me te, por me është sugjeruar që të nënshkruat me një stilo laps specifik, që do të qëndron të kohës. Si diu gjithashtu ka treguar se si do tishtë e flamuri Kosovës ishte si përcaktuar një muaj para shpalljes së pavarsis.